Përshëndetje miq, gjendemi në Fuks, një qytet ky me distancë pothuajse të njëjtë mes Prishtinës edhe Tiranës, dhe për gjithë shkrimtarët apo dashamirët e letrave që u thonë nga Tirana në Prishtinë ose anasjelltas, është një adrese pashmangshme këtu. Është një njeri i penës, një njeri i letërsisë, një personalitet i njohur i kulturës, zotri Petrit Palushi, me cilin kemi nderin që të bisedojmë sot. Përshëndetje, zotë Petrit, dhe ju falënderit për mikpritjen. Dhe ju falënderit për vizitën. Sot është ditë e bukur për mua, besoj edhe sot mas, bukur të këtë ditë. Falënderit, është knatësia jonë. Atërë, qëfar ju ka dhënë Kuksi, dhe që pari keni dhe një Kuksit në krijimtarinë tuaj letrar dhe publicistike, ndje që jeni i lidhur shpirtërisht me këtë vend? Po, është natyrisht njëri ju aty ku banon, merë ato reflekset, e kam fjallën për shkrimtarët, gazetarët, nuk mund të shmangesh nga e që ki përreth e përreth. Më kujtohet një frazë e Garcia Marquezit, thotë gjë në letërsinë tim është e lidhur me vendbanimin, me vendlindjen dhe me fëminin. Kështu më ka ndodhur edhe mua. Ani pse më marrë me letërsi, sidomos më marrë me prozën, kam fillu vonë, basi e pasa e pata praktisë në gjimnas. Njëri u aty ku jeton du t'jetë qenje që t'i pështatet me disit. Për shemë, unë në krimtarin time kam disa ramone, kam ese për letërsin dhe kritik letërare, po kam edhe eset e tjera që lidhen me mëngjare të vendindës tonë këtu. Për shembull, jam detyruar të merrem me vështrimin seistik ose me esen dokumentative për nacionalistin e njohur Marrën Barektari ose për Avzinelën, poeti i fundit i varur politikisht në Europë, ose me masakrën në Buzmadhe, masakrat që Boni Shefqit Peqi, kreu Brigatës 5 në Busmadhe, ose me luftën civile në Lusën, për jam marë në ndërkohë edhe me qështë të arsimit, për shembel, me historinë e mësusëve të Kuksit që përnu në Kosovë në luftën e dytë botënore, me urdhët të Ernest Skoliqit. Pra, e kam përvu dhe nuk mund t'i shmangem Kuksit, absolutisht, kështu ka ndodhur edhe me mbledhjen e fjalorëve, të frazeologjisë, proverbave, legjendave tjere tjere. Keni jetuar ndo një periud caktume larkë ti? Jo, nuk kam jetu. Me 2 mushe, 3 mushe, 6 mushe, po. Këtu kam qenë, kam bënu në Kuksin, fillimit në Katund, Osmani që u të Katundin tim, dhe i moshën 5 vjeqë, pasaj kemi shku në Kuks vjetër, dhe nga Kuksi vjetër kemi ardhë këtu, që e atëherë Kuksëri, tani që u të Kukus, sepse në 78-ën u përmbyt Kuksi vjetër për shkak liçenit. Edhe doshe pa doshe, vinë ato reflekset e vendbandimit, e jetesës, nuk mund t'i shmangësh. Po të thëja se do i shmangëm, do ishte hipokrizi, absolutisht jo. Kam ku mu marrë me prozën, kam ku mu marrë me esen letore, po kam ku mu marrë edhe me tema të regionit tonë këtu. Të kthehemi të pëmiria. Ka qenë periudhë kur nuk ka pasur shumë zgjedhje për të lexuar, ka pasur librat ndaluar, pak është përkthyer prej autorëve që çmohen botë, disa prej autorëve të përkthyer janë ndaluar pas përkthimit, disa libra madje janë quajtur si libra të verdhë, kryesisht ato me përmbajtje fetare ose erotike, mes atyre që mbeten. A kishit çfarë të lexonit? Shiko, në atë kohë ne lexonim qëfar do lloj libri që nga dilë të para, nuk kishë mundësi me zgjedhë. Librat, ato libra që përktheshin, ato që bëtoshin, ka pas libra shumë të bukur, për shemëll përmen nga koha e feministë Djemë të Rrugës Palë, një kërë vepër, ose Tërgimet Moqë me Shqiptarët Mitush Kutelit, ose një vepër që unë të të quja kërë vepër Shpella për atëve të Petro Markos, ndoshta, a është romani deri më sot më i mirë i letërsisë Shqipe për fëmi, që ka fantazi, letërsin e manë fantazia. Gjenë në libra të ndek ne, u kam pa një shok shkolle, ju keni dëgjuhë më në vetë, poeti përkthysi Miftarjan, a i që ka bëtu arshipipën,
Nuk i di ku i gjende librat. Nuk i di fa, edhe so, asë herë se ka po bëndë. Në gjende libra, do të tonim disa librat verdhë, që i lexonim. Edhe, si duket, fëminia, sidomos gjimnazis, periuda me bukur e leximit, është e jashtëzakonshme. Do një libër që ka lënë shenjë në jetën tuaj, që u ka lënë vrag ose që ju ka ndryshuar si njeri. A mund të dalloni? Ja saj periude kuptohet. Po, do të thoja romanet e Balzakut edhe ty gojt. Por ajo që më ka pëlqyer shumë që e kam lexuar në vit parë gjimnaz, ka qenë Plaku dhe Deti Hemingwayt. Ishte një personazh kryesor, një personazh fantastik. Në përleshje me natyrën me gjithçka. Më vonë kur e lexova në anglisht kur isha në fakultet me titullin The Old Man and the Sea, nuk vuna re ndryshim. Më pëlqeu edhe përkthimi që kisha lexuar gjimnaz, po edhe origjinala e veprë kalon pasoja do të thoja të pashlyshme tonë. Më vonë pastaj njoha me letërsinë, sidomos me veprën e Balzakut ose ty gojtë e tjerë e tjerë. Maq mundësi që kishim të lexoni lënë për shtypjet e ne. Kurse nga autorët shqiptarë të Kosovës absolutisht. Ishte me poezi te këtu Kazem Shkrelit, Ali Podrimes. Po si erdhi letërsia te ju, si fillua të shkruani? Unë kam shkruajtur shumë në gjimnaz deri në vit të tretë. Poezia? Po? Jo. Prozë direkt? Direkt shkruja skica te këtu në tërgim. Bëja hartimet bukura në atë kohë, quhen sot e se. Jam botuar në atë kohë? Jo, absolutisht. Te këtu në poezi nëse, në vitin e tretë, po lexoja shumë. Maj menë se në klasë 4 fillore e mësusja e fillores, më pa të thonë, tha ti të bësh shkrimtar, nuk e dija. Asë nuk mendoja, kisha andër tjetër. Mjekësina, po? Po. Kam lexuar se mjekësina e kështë kisha, ndroj vazhdimisht dhe bësha mjeku, nuk u realizu, jo. Në vit të retë gjimnas... Më mira apo më keqë? Ta është nga pozicionit, anë shumë? Nuk e di. Apo së mund të avlirësame? Në vit të retë gjimnas u e lashë letërsinë, përfundimisht. Ka qenë mu i maj, e lashë letërsinë parë syvet e tjera. Filu më mos më në pëlqyë tematika që në jepnin. Unë du të shkuja që adjeja, jo kështu. Pata edhe një grindje të bukur me një shoqet klasës. Fajtori isha unë, jo ajo. Edhe drejtori shkollës, mbasi na pa të mbledh në aty, doli para shkolle, na qërtoj, mu më qërtoj ma shumë. Tha fajti këti jam, tha se merret më romane me letërsi, tha dhe a fut në atë botë. Dhe qka prodhoj ajo grindje? Ajo prodhoj që u talia letërsi. Edhe ndikimi i prindve, kujtu dhe të këtuk në hartimet që bëja më qërtoni në mësusët, t'ju shkruun me fjallët më dhaja. Shkruun gjonat pa përcaktush, ma absolutisht a isha gjimnazist 16-17 dhe e lash përfundimisht letërsinë. Thash, nuk do merre mu me letërsi. Edhe në fakultet kam shumë pa qef, nuk kam pa në indjesi. E dishin si kia për ire madha në degë. Në vitëret fakultet, dhe disa vjetë po vonë e marë shumë me gjuhën Shqipe, si dhe mos me leksikologi. E kam pa derën hapur të instituti me fjallët që mblidhja. Ato thonin, këte janë fjallë të ralla. Unë kundështëja, jo, këte janë fjallë të burimit të përditëshëm. Rrëth 10.000 fjallë shpreje, me në 2 vjetëve, kam dërzu në institut në gjusisë e letërsisë. Filova që në atë kohë, të bëja gati fjallorët, fjallorë me shpreje për lumin dërin, me frazeologi, me përverba, ose një fjallori që ditëshëm që mund t'i duke të kujdo. Shpreje që përdoren në rast e vdekesh në rrethën e kuksit, janë rrethë 1500 të jërë zakonshme, edhe fjallori leksikorë. Në vitin 94, duke pa njohë edhe me Miftagjanën, a im prezentoj me Ramadan Musliu në drejton të gazetën Kosova, fjallë... Të ndjerin tashma. Të ndjerin tashma. Po ishte i kulturuar. Ajtë, tha miftari, tha, rinjallu pak, ka në gjimnazit, se ke lizu shumë, tha. Unë i njësa Ramadan Musliu
një shkrim për lazgush për Adesin, kujtohet si sot, dhe tjetesa e poezis se lazgush për Adesin. Në bas një mujt bëtova shkrimin tjetër Profecia e Ernest Kolicit. Në bas një mujt tjetër bëtova në shkrim për Kutelin, dhe më thirë Ramadani, tha, nuk e di me që amërës, isha me arsin, me arsimin atërë, direktore e gjimnazën e Kuksit, ti tha, din me shkrujt. Mirë po dhe për zxedja që në ka. O, ti tha, din me shkrujt, tha dhe të lutëm, tha, mos e le, merë me që ndush, me trekti, merë me qëfar të keshë dëshirë, po ti do të shkush. Variant i shkrim me vetua, tha, ashtë eseja, dërshon nga kritika. Mun pëlqenë, tha, forme e shkrimit. Dhe mbo një 3-4 vjetë me Rilindin në Kosovës, me inisiativën e ndimin e ti bëtova dy libra me kritika dhe se librin shkrimtari dhe anatema dhe në 99-ën kam bëtu misteri rëfimit për prozën e këto. Më vonë jam marrë prapë me kritika në mesen të revista Merlit dhe ka 92-93 që kisha shkrujt disa tërgime ose skica, murin gjallë nuk i di. Më vonë e pashë se du të merësha me prozën, vetë me prozën një gjatë me romanin. E ndjeva se tonë, po vinte smuja hershme e letërsis. Nuk mund të merësha me gjatë tjetër. E ndjeva e përshkak kulturës, edhe përshkak arsyeve tjera, unë du të merësha me prozën. I bjen mu marë 20 vjetë me letërsin, përshama në 2004 është bëtu të nufë romani Proja Andrës. Në shkrujt shumë për atë roman edhe këto. Ndoshta, ndoshta. Që thotë si surrealist? Ndoshta, si kur edhe kritika edhe këto, thonë është roman i parë dhe i funit, që i përket surrealizmit, për në trajtën e realizmit magjik. Shkrujt shumë për këtë roman. Gjuha, shumë jenë dalë të gjuha, të fabula dhe pati. Mirë po është edhe njeri u që kujdesej për varrin e vetë, që po ashtu po është një të gjithë, po, po, si surrealist. Edhe po të më pyteshin mu në fund, 6 romanit që kam bëtu, romanit e fundit e kam bëtu në 2016, në 17-18, ka 5 vetë s'kam bëtu romanit fare. Pse? Du t'jemi ma të kujdeshëm. Unë kam bëtë 15 romanit të shku, për ne du t'i lizim edhe tjertë. Nuk të zirim ka 2 romanit në vitë, ose nga 3 libra me poezin vitë. Ja shumë e gabume. Shqy vjetë do për të përshëm kukla përmbi uj, pësë i ka qeshori, si e thunë. Por janë këto, ndoshta subjektet që mund t'i ke marrë këtë zonë, më kanë shërby që merët fabula e romanit, e romaneve. Cilësoheni si njëri ndër prozatorët më eminent të letërsisë sot me Shqipe, ndërsa me romanet e juaja i bëni autopsi, njerëjut, fatit të ti, jetës, jeni alegorek, jeni ironik, fshikulloni, a mendoni se ende jeni në kërkim të mundësive të reja shprese, apo jeni etabluar, keni krijuar komoditetin tuaj shkrimit e trofimit? Unë do të thëja se stilin shkrimtari ose poeti ka në librin e parë. O i e shkrimtar ose i, o i e poet ose i. Stili është i njëti, perfekcionon format, perfekcionon fabula. Unë asjerë nuk ulem, thash, bas projt, në kapi ajo vedije se do t'jap dhe shka. E pa se kishte një vend bosh në letërsi në Shqipë, ishte bosh. E pa se ishte për mu. Si që mu të kesh vungore e ti, që është një vend bosh për poezin e meresh. Në që ose të venit, turën gjithë, të zonë venin, atëherë këtë që meresh me letërsi. E dhe të e stili, dalot që është e vepra e parë, por shumë rëndësi i ka në pros, fabula. E gjithë e fabulën, nga cëmimin. Gjithë kujtojnë këtu se fabulat i ke marrë nga realiteti. Jo, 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 jo. Jem kundër kësaj, letërsia është të rikrim. Letërsia nuk është pasyme realitetit. Imite, mi me zëtë. Atere, në qose, letërsia pasyme realitetit, pse duhet, ku është realiteti? Ti duhet të rikrijosh. Ndryshe e sho malin unë, si shkrimtar, ndryshe e she ajë druvar i zakonshëm. Letërsia nuk është pasyme realitetit, kjo është një koncept zhdanovist, që ka vujtë shumë letërsia Kosovës dhe Shqipëri. Me gjithë ato, Aristoteli e ka spjeguar që moti?
Dhe më thonë këtë koncept. Në qose... Imitimi e realitetit, po, mi me zis. Në qose kemi një gotë me uj, kemi një thupër të holë. E futim thupër në gotën me uj, duket thupër e lakume, no. No, është e drejtë. Po kemi të bëjmë ligjin e shëmbëllimit dritës, e përthyrjes dritës. Edhe nga cmimet unë i kam marë, tek tuk, rralë vjen nga cmim nga realiteti, me shkujt poezi, edhe prozë, shumë rralë. I e Zotit ta kapësh nga cmimin, si ka ndodhë historia e njëriut që kujdesi për verën e vetë. Unë për mu si atorë, janë gjashtë romane botume, kam pështypin se ndoshta kjo roman është nuk ban diferencën në stil me romanet e tjerë të mija, po është ai subjekti. Është një prindi i vdes djali. Në krytë tërë mujve, shkon të varë i djalit, kishte lëviz dheu, u friksu. Legenda thotë, po lëviz i dheu, i varët, kanë betuar të këqia tjera. Atëherë kjo ka hapë një varë, 1982, sa ishte vetë, që në qo se vend vdekja, të marë mu, jo fëmijët e tjerë. Këto e kam e vetëm ja prosë që e kam të tërguar nga personi që i ka ndodhë kjo ndodhëja. Pas ta lindi romani, sepse kemi të bëjmë me dashnin e madhe të babës për fëmijët. E është zakonshë, shumë i shkurtër. Romanet e mija janë 100 faqe, 120 faqe e më tepër, 40 faqe format. Duket se ka kalu koha e romaneve të më dha, romaneve shumë faqësha. Shiko, ne du t'jemi pak shumë natural. Ka i koha e rilindis, koha realizmit kritik me Balzakun, me Egojnë, ose tjerë që... Tolstojnë. Tolstojnë. Shiko, Trajzere. I e Zoti, me në qinë faqë, me në qinë i zëtë. I e Zonja, si poetesh, me 60 poezi. Ha? Një poezi dalot, sa Lazgushi, e thot Kris Maloku, Lazgushi kishte jo më shumë se 11 poezi, po më 11 poezi. Edhe mund të shkruash, po kush e lexon? Jo, nuk është ka ndryshu mjetet elektronike sot. Kur shikoj, thot Arman 400 faqe, 500 faqe. Sa faqe është Plaku dhe Deti? 70 faqe. Po i huj i kam i, sa faqe është? 6. Kjo është mrekullia. Kjo është mrekullia, dhe dilemet e mija mu marrë me tërgimin e më romanin, fitoj e dyti. Unë mund të kem 200 tërgimet të shkrume, skica të shkrume, po ja, romanin më ngushton, proza shkurtër, tërgimi mu më ngushton shumë. Në duke s'kam hapsirë. Po me poezi? Jo. Keni të nëtuar ndojherë? Në gjimnas shkurnin me poezi, absolutisht. Se jo? Nuk... Ndoshta, po se e cilëcojnë edhe poezi këtë prozojnë, po të mersha me poezi, ndoshta dishta më lartë se proza, po jo, jo, e posh. Por, knaqem ku lezoj poezi të bukra. Lezoj Thomas Eliot në anglisht, e zonë, ose atë të tjerë në italisht në ato gjuci, një është mërkulli. Lezova vjetë për mbledhen e nobelistës, Shimborska në anglisht, është mërkulli, ose ku lezoj poet shqiptarë. Ne kemi poezi të bukur, kemi poezi sërëzit të bukur. Vetëm mungon aje përzjedhja si kur duhe. Mu më këson fakti që me qenë se jemi të poezia, zënjusha e zonja merën sërëzisht me poezi. Kanë kalu nga e tematika e ngushtë, që sfarë, djenë edhe konkret. Përmene në biset, përmene në Lëshanakun. Êshtë bukur. Të kesh një poeti si Lëshanaku. Përmene në Ledja Dushin. Ose jashtë emisionit, po drejtohëm përmendim përshëmet Donika Tabishevskin, ose disa poetisha tjera, këto përkryjnë klim. Mos harrojmë, në ndeshje me poetët, përkryjnë klimën e tyre poetike. Është mrekulli që ju i keni botu si janë 5 poetesha. Po, Kolanën sot. Kolanën, kjo është gjahë e bukur, të rriqet vëmëndja. Të rriqet vëmëndja, se din të shkryojnë. Vajzat, grat, motrat, ditë të shkunë poezit bukra. Edhe kjo është mu më gëzonë, këna gëzonë. Ta një dëgje ikone për shtatësh me mu marë me ta. Se kanë poezi. Dhe ku ta shojnë poezi, poezi e një varkë dalohet. Një varkë është në poezi, s'ka një vojë pasaj. A i varkë e mbanë, si puna e qeses. Edhe ju keni fjallë të miradije për me, nuk përkrajnë që epë një këty një zonjeve, se nuk përkrajnë. Ne me e ende të prapambetur. Nuk du të themi tani
poezie ke mu më lodh pak termi poezia femrave. Jo, poezia është poezi, s'ka rëndësi kush e shkruaj. S'ka gjeni. Nuk ka, ose poeterin, thot jo, nuk ka poeter 30 vjetër, mi gjeni deri 25 vjetë shkruaj. Se dy vitet e fundit ishte i smun nga të pëcej nuk shkruaj. Të përmena në biset edhe dy poet në Kosovë, Arber Selmani dhe Nuhi Sadiku, të janë çuditshëm. Kam lexu nga një cikl tek Ex Libris, po janë poet. Të më ka gëzu shumë, me kam komunikim me to, po me Nuhin njën, me këtë Arbin, nuk jam taku ande, po jam lumturu seriosisht. Si kur ti kisha shkru unë, këta du të bëjnë gjithë, bëjnë dalimin. Bëjnë dalimin. Sepse letërsi në Shqipe, si në Shqipni, si në Kosovë, ne vëmë nga mosnjohja. Letërsinë e Kosovës se kemi njoftë. Pare. Pastaj... Po tash, a një letërsia jo, Kosovës jo, mjaftu e shumë? Jo, në Kosovë një letërsia Shqipe. Po. Letërsia Kosovës Shqipëri nuk një të fa. Se? Cila është arsye, a mendone? Neglijensat. Ministrit e Kulturës nuk kanë punu si duhet. Shkrimtarët po përpiqen që të njët. Për shembull, unë kur kam lexu dramën Bregu i Pikëllimit tek i Dervishi, ajo për mua ishte shkundullim letrare. Asnjë dramë deri sot, e thom me vetdije, nuk ka nivel në asaj drame. Është me nën seanca, është të vënë sken vetëm një herë në Shkup, pastaj nuk u vu më. Është e nevojshme edhe studentat ta njohin letërsinë e mirë të Kosovës. S'ka nevojë të themi letërsi e Kosovës, letërsi e Shqipe. Po përkundër institucioneve nuk është ajo nxitja individuale që të njohin. Është nxitja, po ka një problem. Edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Unë kam pa fatin ta njoh letërsinë e Kosovës këtu, më mirë se këto kryesit e Shqipërisë. E kisha fatin se mi re libra të rilinjtë e Kosovës, edhe më avon më sjatë Kosovë. Po edhe këto shëqatat punojnë vetëm për formën misore. Kapen klub Prishtina, kapen klub edhe Tirana, po këto ma shumë mardhonit janë individuale, nuk është mirë kështu. Ja, po të thëmë me sërizishe, letërsia Kosovës nuk njëtë si duhet në Shqipëri. U të përmena edhe letërsia në Shqipën në Maqedoni, në biset përmena poetin dhe kritikun e me Selmani. Nuk e ka propagandën që e ka në tjerët, në njohë, sa shumë modest. Por, a i për mu është në 4-5 kritikët dhe se istët më të mirë të letërve Shqipe. Pse, a i bëndalimin poezia e këti atori me poezin e këti atori. Nuk shkun en blok për gjithë. I ke pa shkrimet për poezin, një loj poezie bukur. Risi, kush jeti që thu poezia filanatori është risi për letërsi? Me s'pa kompetenca. Kush jeti që thu risi? Risia ku ka nodhë? Kur lindi letërsia e madhe e Dante Alighierit, e Shakespeare-it, ose letërsia Cervantesit, ose letërsia realizmit magjik me Marquezin, kurse realizmi magjik tani, po thuj se nuk është ajo me to. Ne këto e nga binë me tona, superlativat. Dhe nuk kemi në gjenë të dalojmë poetet e mirë, kritikit e mirë, ja për të përmeni të i Mirko Gashin. A ka pas poet ma tamël se e njëri? Kush e një? Dhe është pak i studiuar. Shumë pak, kush e një? Marim Ymer Shkrelin. Pa dëshim, mas Pashkut, se Pashku ishte prozator jashtë zakonshëm. Në prozën e shkurt. Në prozën e shkurt. Nuk. Mungon propaganda. Mungon gjëra. Shkurt vetëm me njoje. I modhe Fredik Reshpja thoshte, poezia nuk është smuje në gjitëse. Atëherë do të thomu, edhe proza nuk është smuje në gjitëse. Pra është dëshpru se po të bëjë një skemë në ty. Vepa të atorve Kosovaj që nuk njërë në Shqipëri, njërë ndodhet, duhet me vunë durët në kryje. Ka atorët më dhej, Azem Shkreli përshë. Azem Shkreli e botu në i libe, rralë, fare. E tjerë, të mundin kryusit e gjallë të cilët në përgjësi nuk kanë vepa. Kjo është problem për mu. Sot i Palushi, ju nuk jeni marrë me poezi, nuk shrua një poezi, mirë po, gjuha në veprat e juaja,
si kur gjenë frymëzim prej arealit gjuhësor kësaj treve, është një lloj gegnishte e latuar, në trajta ma zgjeruara, përdoret edhe standardja, gjitha këto shkrien shumë natyrshëm rrëfim. Si ka artë kjo përzgjedhje? Po shiko, ekziston një teori e gabume, mendoj unë, që thuhet letërsia është gjuhë. Kjo është teori e gabume. Nuk e di sa bim dakord. Letërsia nuk është gjuhë. Letërsia është letërsi, gjuha është gjuhë, disiplin tjetër është letërsia, disiplin tjetër është gjuha. Letërsia mjatë shpresë se ka gjuhën. Po natyrisht. Pse? Aty te vëprat e mia, ndoshta autori i vetëm në Shqipëri që përdori gjuhën këtë formë. Kam shfrytzuar gjitha trajtat e atyre fjalëve që duhet bëhen pasuni e gjuhës letërare. Nuk marrë trajta t'izolume, janë frazologi, ka të këtu këpër verba. Dhe kam dje se shumë lexues, disa thonë knaqna prej gjuhës, dykush thot prej personazhit. Pra ne ju kam bërë me e bërë shkriftimin. Janë bërë shumë kritik me gjuhën. Më kujtojtë një gjuhëtar e Risheu, kur bëtu projandës, a i bëtoj një shkrim të një gjuha jonë në Prishtinë, thoshte, Garamoni projandës janë marë 320 fjale dhe shpreje, for të bukara që nuk gjinin nësë një fjallar të Shqipës. E shohë se u pëlqen njërzve dhe fjallë. Gjuha veshja, gjuha është veshja. Për shumë, të Romani 7-13, në fillim të Romanit, u kam një frasë tjilë. E mori ftoma, tej për tej, ftoma, do të temperaturë. Kam qenë gëzu shumë kërë kam gjetë këtë fjallë në një katun të kukësit. Sepse temperatura fjallë e huaj nga italishtë, tempri që nga anglishtë. Aji katundari atin, si duket vonë mësu me këto fjallë të reja, tha e mori ftoma, e pyta. Tha e kur dridhesh, tha temperatura, kjo është diçka e bukur. Epe. Po, pra ne jemi dituru më marrëme, edhe e ndje se nuk mund të kuptohet. Jo se këthej gjuhën qëllim vetë vete, nuk mund të kuptohet dhe pra për nuk punu me gjuhën. Vretja ime edhe për kolektë mi, edhe për shumë shkrimtarë, prozatarë, edhe në Prishtinë i Tiranë, nuk punojnë me gjuhën. Kanë fabullë shumë bukur, po delë shumë e thatë. Si kur me qenë një nëzansë maturantë, gjimnasë, që bënë përshkrimin, pa e ndije se që a i mungon veprës. Vepra një gjuhë e pasur e bënë bukur shumë, e stolisë. Jep ndjeshmëri, jep bukuri, lexohet ma me qefë. Ke pa prallat, qa bukuri e gjusore, kanë, janë tja zakonshme. Edhe një prozë e bukur moderne sot mund të shkruhet si prallat. Gjithë folklorin përgjithse. Po, një prozë e bukur moderne sot mund të shkruhet si me qenë prallë, në kuptimin. Shumë e thjeshtë, i huj i kamysh, lexohet. Përmen më vepën tjetër, të e mingohet, plako dhe ditë, po janë shkujt me shumë thjeshtë. Qyë Markezin, mora dhe Kadaren, jenë të shku me thjesht, nuk jenë qëllimore. Në që ose atore e banë qëllimore që personajin nga faqe e parë, në faqe të fundit dhe nëzirri, kjo është e absolutisht. Shkrimtari mi nuk e dalon, ku shkon personajri. Si i thonë Tolstojt, pse e qove anë a Karenin të rotat e trenit, nuk e qove anë, fa shkoj vetë. Shome bukër, ha? Mirë po ka dekate, dekate që në ka ardhë romani anë a Karenina. Që në ka ardhë dhe kjo shprehe. Kjo është problemi. Zoti Palushi, gjitha ta që s'kan patur fatin të njohin në të gjallë Frederik Reshpjan, e kanë mundësin që të takojnë librin e juaj Frederik Reshpja që se kuptuam. Apo kuptohet të ashtë i vërtet Reshpjan? Shiko, Reshpjan nuk do të kuptohet në asë një stinë. Qëfar ishte a i fati tili të? Edhe mas 100 vetëve nuk do të kuptohet. A ishte petë, parë, e jeton të jetën si petë. Fati që u shkrua e liber ka qenë nëntori i 2005-ës, kur poeti Ali Pëdrime dhe piktori Akademik Regjeferi, në telefon të do vije Frederik Reshpja në Kukës, është i smurthu të do kalojnë i natë Kukës. Mirë se e bjenë zote, i thash, erdi. A ishte në ato tre mujtë të fundit, i vujtëm, i lodhen, por fjallat i ishte mëgjike. Në anorë kemi një biset, me tërprejnë, për mu ka qenë biseta më e arzakonshme që kam ba me një kryusë. Kisha taku një herë, dy herë, jo më shumë.
Libri fillon kështu, nuk kisha ambicime poetin Federik Reshmi. Dhe ishte vështirë nga herë ta dalloja njeriu me poetin, sa i kalonte në biseda surale. Kalonte në biseda surale. Ai dha rrëfim në vet. Ai rrëfim e kanë vënë edhe të tjerë. Mu më gjante me një testament. Dhe ai zgjodhi kuksin me lanë testamentin. Pika ndërmjetme midis Prishtinës edhe Tiranës. Ë? Zgjodhi. Ai tha fjalët e veta. Unë u tërgova korrekt, ja regjistrova, ja shkrova, edhe pastaj libri pati fat që ndikoj me hedh syt edhe nga poezia e Reshpjes, se pëthushe i harruar. Pra, të gjallët e kishin harru Fredik Reshpjen. U do iki shpet, tha nga këtë botë, po poezijin e lash. Është poeti parë shqiptar që futin gjyrat në poezi, se ne poezia jonë ka vujt nga jo bardhezia, futin gjyrat. Ja, kishte 30 letra format me poezi, tha, në Prishtinë, tha, i kisha 30 poezi, tha, i grisa tja edhe të më tre rujta. Po pse? Po këto tre ishin poezi, tha. Tjerat nuk ashtë. Pa e inalësis estetike. Pak poet kemi të tillë na të rangu të Reshpjes, a i pëlqen të Deradën shumë, se të Derada dilë, të kanë të Milesoas fillon e mërkullia poezisë. Nuk do të kuptohet sepse ende shëshnia jonë është e atrofizume, nuk është shëshni që vlerë si thot vlerë. Ja për shemëll, poetin e famshëm Shkodron, Zef Zorba. Ja kanë botu poezit mas vdekes Zorbës. A ishte pa e ti mirë shumë, shumë i mirë. Për këto kemi nevojnë. Që themi, mi disë një pyllë me drurë, për që në lisi ma i drejtë. Le lisa tjerë. Ato janë për pun tjetër, lisi drejtë. Keni përzjedhur dhe përgaditur shkrimet për poetin Havzinela, botuar si libër me titullin Fjala në litoar, pastaj keni përzjedhur dhe përgaditur edhe disa poezit të ti për botem, në titullin Si shpendin gujuam, po dhe dy librat e tjerë që ja keni kushtuar martirit, Kryqëzimi Havzinelës dhe Dënimi i dytë i Havzinelës. Çfarë s'keni thënë për Havziu në këto libra? Unë kam qenë, e kam po Havzinelën dvarë. E qenë 10 gusht i 88, nuk e dinim aktivitetin e ti. Po atë ditë, me Ftargjana, me kujtim Mallarin, studentat ditorit do boshin më vonë, më thanë, ky është hero. Unë patën një lojtë dridhe, nuk dinim asgjonë. Po atë ditë, me Ftargjana ka shkujtë poezinë, flasë me vetë veti, nga litari ku jam varë, poezi e bukur, e kam marrë, e kam rujtun, 91-in e kam dhënë. Bje ma mu, kur e lezova, këshumë frikë, se mu të kontrolojë shpje ati se miftari pa ka shumë për njëtë. Dhe jam unu, të pëhert parë në letërsinë Shqipe, të fusë variantin e eses, si du të ishojnë martiret. Përveç dokumentacionit, dhe i kam më vonë gjetën poezit i ti, i kam botu një libër me poezi, pastaj i kam botu Fjala në litar, shkrimet të zgjedhur për Havzinelën, shkrime shumë bukra. Kam botu edhe Kryqëzimin, dhe kur gjeta dokumentat e funit, kur ka qenë i dënu, kur dënu në Rëshen, fliste për frymën e Helsinkit, për kartën e Helsinkit, e botova dënimi dytë i Havzinelës, sa i kishte 5 dënime. Dënimin e parë e ka pas, ku arratis e kapën në prezent. Dhe në prezent tha, kam një dëshiru, tha aty në Etuzi. Qa dëshiru? Du të asho, tha, më në gjithë një më kalan e prezentit. Nuk ju realizu dëshira. Dënimi dytë, kur është në Rëshen, dënimi tretë, ka qenë ika nga internimi, dënimi 4 me vare, dënimi 5, kër e kanë varrosë, e quj dënim 5, e kanë vendosë në vertikalisht, ka me trupi, a fut në një grop shtylle,
Njëlloj kanë vepru edhe me zaj fundër në Kolesian në vitin 44. Edhe kjo, unë Avzinelin e kam pa në formën shteruse. Besoj se e kam myll në 2016 ku botova e sen dënimi dyti Avzinelis, pra i kam myll gjitha shtigjit. Ajo që së më pëlqen të një se vazhdo në shkru në formë folklorike, pra Avzin jo. Dhe me një lojmë burë, Avzin, jemi krenarë, no, ne du të ulshim kokën në atë kohë, dhe du të shkrujmë me për ullje për martiret. Sa të kanë dhënë jetën? Ai ishte figurë antikonformist, antiregjim, ndoshta më të veçantë në Shqipëri. E zbardhja e të vërtetave për jetën dhe fatin tragjik të personaliteteve tjera të njohura që e kanë vuajtur regjimin komunist, si duket ju cyten dhe ju vazhdoni tutja. Po. Keni histori tjera po, të dhe shumë jam dhjumë, lale të rësi më marrë me ta. Në respekt të kujdo që shkruun, por nuk marrin dokumentin. Për shembull, unë jam marrë doko me figurën e Lazar Fundës. E kanë vranë Kolesian. Ishte i lidhur me nacionalistat e Gjakovës i jashtëzakonshëm. Shoh se nuk janë të sinqert kur shkruajnë. Mohojnë fakte dhe përpiqen me zbulu faktet, pa duhet pa njeriu në kontekst. Ë? Qofse njeriu nuk shikohet në kontekst, kjo është punë shumë e gabuar. Ne kemi nevojë për të vërteta. Po të vërtetat s'janë absolut, po të vërteta që ti prandaj them nga njerëz që letërsia proza e vërteta. Pse? Du të kryosh bindin si lexuesi i ti se ashtu ndodh. Se lexuesi e kupton se nuk ndodh personazhi vërtetën e vetëm këtë formë. Prandaj nuk e kam qujtë humbe kohë marrën me këtë figurë, absolutisht. E ka pa njoje shumë këtë libër në Prishtinë, sidomos ai kryqëzimi i Avzinelit ka pa jo në vetë. Ka ardhë koha më mirë i botu. Nuk e di, se këtë janë shumë gjana tjera për të botuar. Në zonësi, du të di cila është e vërtetë e mërën për ektarit. Diti se kemi shumë pak botime, po jo shumë të mira për kryezit i Gjakovës. Dini ju se në prizën ka po një jetë Marie Shloka e Shkëderane, e kanë përshkatu në 47-ën. Këtë janë gjonat që na. Në qovë se fshihin faktet, kjo nuk është gjë e mirë. Nuk është gjë e mirë. Nëse në listë i Gjakovës kanë pa kontribut madhë. Ha? Kontribut madhë. Sa vjen ku nga Prishtina, buta agjensia e veni ku është bërë Avzinela. Kjo është dëshpëruse. Të janë problemi që. Pra nuk e kam qujtë këtë humbur. Farë, absolutisht. Është pjesë e letërsisë ajo. Si ku shku një roman, shku një rëfim e zonë për Avzinela, ti njajt letërsisë, po personazhi nuk është i të rilluar. Me që ta të ndryshon zhanri, ndryshon diskursi, stili. Jeni shkrimtar, publicist, kritik, letrar, që është ndjeni në këtë ndryshem diskursje e stile? Shiko, prosa në tjetër që. Në këto punë tjere, jam edhe i detyruar më borë. Se nuk kam kohë, për jam edhe i detyruar. Do të ishte i përgjizi unë bani këtu, dhe të kalojnë pa vunë në re këtë njare nuk është mirë. Nuk është mirë fare, absolutisht, sepse në këtë vend ka punë kanet, pa jetë i agim s'pa ju. Këtu kanet aje, vëtisht i eronë, edhe varosën këtu në qytetin tonë. Këtu ka kalu një pjesë kosë, pa jetë edhe përkëthysim i Ftargjana, aji që para dhe vetë dhe të botoja Shqipipën. Gjitha e seta Shqipipës, edhe kompletin, për migjenin për shemën. Kritikën literarë, mos gabom, ju keni botu një pjesë nga Arshipipa për migjenin, që të di. Nuk serve shkullë. Me fjallë. Këtu ka qenë, ndoshta më talentumi janë Shqipnijë sa bëjët e Peposhi. A e vdish 24 vjeqë, dhe i 20 vjeqë shkoj, nuk shkoj pasaj. Ashtu erë në rrethanë, por shumë e talentume. Në Ardian Klose dhe Elsa Demo e kanë përfshin një tërgim të saj, tërgim në tren, të antologjia e 1991-2010, dishka e tjetë, ishte shumë e talentume.
dhe detyra ime ka qenë të merrem edhe me to. Ashtu si që mua më rreshmen, do bëte një libër shumë interesant, Miftar Gjana e dhjetorit. E njëta gjo, në variantin e eseve, janë shënu gjitha ato, janë du të fusja për hertë parë në letërsi në Shqipi, si shkruhet për autorët. Jo me bombastika, jo me bubullime, me popozitet, me nxirë, për rreshmen. Kështu kam kryu librin Zemrimi Abdulla Konushefsit, një nga poetët më të bukur të Prishtinës, brilant, jashtë zakonshëm. Kështu për Vatë Koreshin, për Miftar Gjonën, me fjalë, duke shpresu që këto t'i bëtoj, që t'i njohë më atorët me një kanë tjetër. Mu nuk më duhet jeta e autorit, më duket ajo që e bën shumë të lidhur me zhanrin. Kjo është problemi. Pastaj defektet e teksteve shkollore, si në Prishtinë, si në Tiranë, janë pa imagjinueshme. Tekstet e letërsisë janë dopta. Nëse të klasë 8, 9, i futen tekste nga letërsia e huaj që vështirë të kuptohen në gjimnazë. Ky është problem. Edhe tekstet e letërsisë, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, shpesh mbizotnojnë ato teksti që thotë, ta duhem vetlindjen e këto, jo, letërsia është letërsi. Ta duhem vetlindjen ka të bëjë me gjeografinë, a disiplinë tjetër. Zgjidhe. Për shembull kishin fut një tekst te klasa 9 nga një dramë e Camajt. Camaj nuk ka shkëlqyer në dramë. Aty futat poezinë, vendit tem, poezinë shumë bukur. Edhe e ndjen se ku është poezia, ne ngatrojmë zhanret, duke katruar zhanret, ky është problemi. Por i kthehemi sërish tek Kuksi. Ju prezentoni shpesh gojdhana, legenda, frazeologjizma, herëherë edhe humor, barcoletat kësaj treve. Keni një cikël me 60 legenda të rrëfyeme të përmbledhura në titullin Eposi i bjeshkëve të lumës. Kur do dalë kjo? Do dalë shpejt i mbotem? Këtë libër është mbyllës i libër, për gati, tani janë preceduar libër të bëtohet shpejt. Shpresoj se mërëna shkurtit të bëtohet libër. Këto janë legenda që nuk mund të rria pa i tërgu. I kam mbledh heret, legendat gjata, që dalin 5 faqe të shkrumë edhe. Mirë po, si do mos ka 3-4 vit e funit, edhe në zonësa edhe mësus më thonë, na gjenë e legendë. Në dhe i kjo puna pandemis, u diterova pasaj, kam fillu i ka tërgu 60 të tila, por kam vure e se njerëzit i pëlqenjë. Janë të shkurta, për e të parë në letërsin Shqipe, bëton legendat tila, për shemëll. Në që ose, i është një triptik aty, legenda e Kajës. Ikë vajzën e marrin zonat, e binë mas 3 vjetëve, takot nënë e bi. Nëna, nga mali i madhë që erdi vajza, fillën e bëhet gurë. Edhe këtë gurë shkriftohet. Bëhet së pra me gurëzit vegjen. I marrin gurëzit i qenë rrugë, në për rrugët e qëllicës të bëjnë dritë natën. Se vdish nëna vajza, gjitha legendat e tjera, Shqipëria dhe Arbreshe thotë, vdesin nëna e bi, këtu ja. Vajza shpoton, jo është risisi, thonë edhe. Përveç të një legendave, janë 60 pralla. Sidomos pralla gjysë ma gjelit, kam marrë 11 variante dhe kam tërgu edhe nuk e kam gjithë kun. Janë proza popullore të lumës, 60 të rikalzume. Janë 60 baladat të zonës tonë të lumës, janë të kalzume. Dhe krejtë, janë 60 legenda që tërgojnë eposin e krishnikve. Ky 60 që imi tikë? Nuk e di si mbeti. Rastësisht? Rastësisht, për shkak se nga legenda 60, pastaj nuk e di më pa të gacmu kjo 60. Janë ku të vje seti ndorti me 5 libra, pra përveç asaj që kumëtin që kanë legendat pralla të thunë, mrekulli i gjuhe. Qo se të prallat kam shpegime fjallsh, për shembot, gjithmonë e jetë, e keni edhe ju, gjithmonë e jetë do të thotë për gjithmonë, e kam patë nevojshme me shpegu. Nuk i di si mund të bënë fjallor të Shqipe sot, dhe bënë fjallor i matë, pa pasunin
se 4 vjet nuk blidhen fjalë të rralla. Kjo më ka detyru që unë 4 vjet kam lidh 702 shprehje për lumin drin. Janë pa imagjinueshme. Se kanë qenë dy drinat kukës vjetër, nga Gjakova kam lidh 7, nga Tërpoja 3, nga Dibër 1, 7-8, këtu janë kukës e kanë qenë dy drinat, për shembull. Do duket paradoks ku do të thëja se ndër mallkimet më të jashtëzakonshme ka të bëjë me drinin. Të pafsha me 22 drinave. Mallkim i rënë. Ma shumë se poetik. Por është edhe tjetra. Mos të pafsha me 22 drinave. Me fjalë mos të pafsha keq. Janë bukur këto. Gjitha këto janë. Besoj, do filloj me fjalorën e lumit drin, pasaj në fjalorë frazeologjik janë 30.000, po kam zhjetë 5.000 nga 5, pse tjenë matë bukrat, matë tamlat. Janë edhe 5.000 për verbra. Ose ajo që tash më parë, fjallor me shpreje, që përdojnë në rast e vdekesh në rrethën e kukësit. Ose fjallori me fjallë, që kërkuj nuk i shkon menja, se përdojnë ka shbukur këtu. Janë gjitha fjallë, gjitha romantë e mija. Kam qenë qërtu, jerë për fjallën ftotas të romanit Projanës. Shpendi e pa ftotas si borën. Ftotas nuk është shpike, thashe imja, se dikush tha mos e ke kryu, do ishte mërkulli me kryu fjallë. Unë mund të kemë 10% të kryu me fjallëve, në logizma. Ftotas e kam gjetë në një katon të kukësit. Kam gjetë në fjallë në Gabricë të kukësit, një 20 km për këtu. Më vonë, kam gjithë një liber një studiusi e Les Brahe të shënime që i ka bëtu në vitin 1936, Darës Manlum, dhe i gjitha ftotas shumë e bukën, për dërimi ndaj fjellorë. Ne na duket si kur e shpikim një fjallë, si kur e një gjendë për e të parë, jo, absolutisht. Dhe këtu vjen konceptin për greklinshtën se bizedu me dhe më parë, gegnisht e ashtë gjumë. Lumaj që e përdorë. Një kryus nuk qërtohet pëse përdorë gjuhën gege, gjuhën toskë, ose gjuhën letrarë. Qërtohet nga defektet letrarë. Nuk në alën kërkush njëri që ku është gegnisht e toskë nisht e. Por shëmë i të shkutili toskë nisht ka shkujtë. Jo gjuhën letrarë. Por lasgushi, toskë nisht. Ti shumë gjanat me realizëm. Edhe jam kundër asaj teze që bëjmë artikuj, jo në ndalun gegnishtën, në ndalun paskojorën, jo, do të shkrujnë. Pas taj fillon e numërojnë gjonat. Mun vjen mirë që edhe gjytarën të jugut e të vjut, po mendojnë të hiqit ajo njëja, për rej. Pse meja, s'ka nevoj. Ose fjallë tjera, du në futë sa ma shumë përdërim. Sikur po basardohet gjua, i thotë politikon, i thotë, u intimidua, u ju friksua, e gjëra tjere, tjere, tjere. Gabimi tjetër është të gjutarët, të cilët nuk e kanë marë seriosisht fjallën, frazeologjin, ose proverbat gjuhën Shqipe. Merën, për shemëll, për morfologjin e tjerë, jo, nuk janë marë, nuk merën me leksikologjin. Ka të redhvet nuk më lidhë gjuha Shqipe, asë Kosovë, asë në Shqipëri, asë në viset Shqiptarët Macedonisë. Nuk mblidhen, ka autor privatisht që kanë mblidhen. Është për shemë do të e një Petrici Neli në Tërpoj. Ka qenë edhe një Avdil Sula në Tërpoj, Avdili ka vdek, ka një 5-6 vjetë. Edhe unë që mblidhe do bëj, do të e bum me këto botime. Jam i ditërum të botoj sepse është pasuri. Kur them që janë 30.000 proverba, do bëtej 5.000. Do është ta del një institut, thotë, ti marë të botoj, bëtojtë kompleti, me pa që farë mrekullije është e folmja e gjuhës në këtë qytet të vogël, në katundet që përthuj se për bjenë qytet. Kudo? Dhe shpresojnë. Po, kudo gjenë gjuhën, edhe në Prishtinë, edhe në kafe. Që do të bëtojnë së shpeti. Po, edhe në kafe gjenë gjuhën e përdojnë. Kjo është problemi. Gjuha gega është, nuk është dialektor, gjuhë e madhe. Sikur se toskënishtja, gjuhë e madhe. Gjuha letrare banë, duke respektu gegët, po pa e nashkallu toskët dhe anasjeltas.
Ne jemi veni vogël, ne jemi sa një provincë e Italisë. Edhe i Sarandjodi du t'i bore vesh ato fjallë të bukrat Prishtinës. Kam vore e sintiron kukës, po se për u pëlqen ato kongët, hitet e Prishtinës e këto, janë këknisht. Ha? U pëlqen, mbushet fryma, përdërimi mes. Po të tashosh një fëmi të vogël, më disti anës, dhe dhe që i thu, ku po shkon thot me blej? Fëmija nuk të regon se që po blej. Po thot me blej, nuk thot po shkoj për të blejër. Kjo është mërkullia dhe. Po unë kam besim se për derësa e folmja, ka për ditë shmërin e vetë, shikoj se edhe në Tiran nuk pëlqen këto fjallë tona. Kjo a gjahë bukra, shkosh të Sarandë, du të dijej se fjalla Tamël a Shqip, nuk ka fjallë huj. Nuk ka fjallë huj. Dakord përdorët edhe qumësht, po jenë të dyja variante, kjo është mërkullia. Zoti Palushi, kemi edhe shumë qka për të folur, mirë po shka ku i kohës limitume, na duhet të ndërprejmë emisionin. Ju falemderit për mikëpritjen dhe ju urojmë sukses e botime të reja. Falemderit edhe për joshë.